si Adnan Rustemi ka thënë se konsultimet për datën e zgjedhjeve do të vazhdojnë. Në konferencën e përbashkët me shefën e grupit parlamentar të vetëvendosjes, Mimoza Kusari Lila, ku kanë folur për përmbylljen e sesionit pranveror të kuvendit. Rustemi ka thënë se kryeministri Albin Kurti nuk ka qenë në takimin e thirrur nga presidenti Vjosa Osmani për të diskutuar për datën e zgjedhjeve, pasi që ka pasur një takim të paracaktuar. Derisa ka folur për projekt ligjit e miratuara, ai ka thënë se kjo legjislaturë ka thyer rekord në miratimin e projekt ligjeve në raport me legjislaturat e kaluara. Ndërkohë Kusari Lila ka deklaruar se në sesionin pranveror, kuvendi ka mbajtur 26 seanca, ka miratuar 36 projekt ligje, 20 prej tyre marrveshje ndërkombëtare. Gjatë kësaj legjislature janë miratuar 36 ligje ka kuvendi i Kosovës. Bashkë me legislaturat të më parshme, është arritur numri prej 254 ligje të miratuara nga Kuvendi i Kosovës në këtë pjesë të legislaturës. Natyrisht, duhet ta them që ende pa përfunduar komplet legislatura, tashmë kjo legislaturë është ka thyer le të themi rekord të miratimit të ligjeve në krahasim me të gjitha legislaturat e mëparshme. Kryeministri është një pikë kryeministrave më aktiv në pjesëmarrjen e seancës, nëse krahasohet edhe me krik kryeministrat para prak. E para dhe e dyta soher që është ftu edhe ka pas nevoj për prezencën e tje i ka qenë aty. Do më thënë, ne ju e dini seanca zgjasin me orë të tëra, ka pas të rastu kë kemi qenë seanca për 12 orë, edhe në momentin kër ne kemi debatet tona në cilat nuk e kërkojnë involvimin ose nuk është mëse dhe mës dëshme prezencë ati, jam e sigur se koha e ti mund të përdoret në mënyrë shumë efektive jashtë kuvendit.